O zot fali besimtarët dhe besimtarët, muslimant dhe muslimanët, të gjallët dhe të vdekurit, me shiren tëndë o me shjerusi i me shjerusëve. O Zoti ynë na fal neve dhe vëllezrit të ton besimtar, të cilët kanë kaluar para nesh. O Zoti im, me mëshiro mua, që t'ju shmangëm me mëkatë sa të jemi gjallë. Po ashtu më mëshiro dhe mos lejo që të ngarkoj vetën me punë që nuk më takojnë. Më mundëso që të veproj punë më të cilat ti do të jesh i kënaqur ndaj meje. O Zoti im, ti je shpikës i qeve dhe i tokës, ty takon lartmadhëria, fisnikëria dhe fuqia, ti s'ke rival. O Zoti im, i gjithëmëshirshëm, ty të los që për hir të lartmadhërisë dhe nurrit të fytyrës sa të më dritëson sytë e mi me dritën e Kur'anit, të më lirosh me të gjuhën tim, që të sa me të zemrën tim, po ashtu të lus tërë trupi im të veproj si pas urdhërave të Kur'anit, sepse as kusht tjetër nuk mund të më ndihmoj në rrugë të drejt posteje, as kusht nuk mund të më jap këtë që kërkoj posteje. O Zoti i madhërishëm, s'ka kusht më ndihmon kah e mira as që me pëngon nga e këqeja posteje.